Ardit, përshëndetje. Cilat janë zhvillimet e fundit nga selia e Partisë Demokratike? Vjojnë përgatitjet në Partinë Demokratike për kuvendin e datës 18 dhjetor, është pothuajse të gjithë deputetët dhe drejtuesit e Partisë Demokratike në DEG janë duke zhvilluar takime në bazë me delegat dhe antar të kuvendit kombëtar për të informuar dhe për të përgatitur gjithë infrastrukturën që do të kulmojë në datën 18 dhjetor me organizimin e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Zoti Basha bashkë me nën kryetaret dhe kuponin drejtuese të Partisë Demokratike në fakt ditën e sotme kanë zgjedhur që të qëndrojnë në selinë e Partisë Demokratike dhe nuk kanë shkuar në kuvend, duke qenë se në seancën e sotme rendi i ditës në fakt nuk është se parashikonte ndonjë çështje apo me rëndësi shumë të madhe dhe kanë zgjedhur që të qëndrojnë në Partinë Demokratike dhe të vijojnë takimet në kuadër të përgatitjeve të 18 dhjetorit. Fill pas 18 dhjetorit në fakt ditë shumë e rëndësishme do të jetë edhe diela 19 dhjetor ku pritet të mblidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, një këshill që do të, sipas të gjitha gjasave, do të ratifikojë vendimet ose më saktë do të çojë më te vendimet që do të merren në datën 18, duke riformatuar kryesinë e Partisë Demokratike, por edhe votuar ndryshimet në sekretariatin e Partisë Demokratike, sekretariat në fakt i cili prej disa ditësh është ndryshuar dhe në katër pozicione ka vakanca, pikërisht në sa i takon sekretariatit organizativ, pozicion i cili në fakt në fakt është mbajtur nga zoti Ervin Minarolli, sekretari për çështjet zgjedhore, në fakt pritet të ndryshohet gjithashtu. Është një pozicion që është mbajtur më herët nga zoti Ivikaso. Ledina Mandia do të është larguar nga sekretariati për pronat dhe pronarët dhe do të jetë ky një tjetër organ i Partisë Demokratike që pritet të preket nga ndryshimet e datës 18 dhe 19 dhjetor dhe gjithashtu sekretariati për diasporën dhe migracionin i kryesuar deri para pak ditësh nga zoti Belind Kliçi. Të katër këta funksionar dhe ish funksionar të Partisë Demokratike, zoti Minarolli, zoti Kaso, zoti Kliçi dhe zonja Mandia kanë dalë në mbështetje të zotit Berisha dhe për këtë shkak janë është vendosur që të largohen pasi është konsideruar pjesëmarrja e tyre në kuvendin e datës 11 dhjetor si një shkelje vendimit të kryesisë së Partisë Demokratike. Një vendim në fakt shumë i rëndësishëm që pritet merret në datën 18 dhe 19 do të jetë edhe sa i takon organizimit apo përfaqësimit parlamentar të Partisë Demokratike në komisionet parlamentare. Në fakt ky vendim është paralajmëruar në një farë mënyrë nga zoti Basha i cili në ditën kur doli për të njoftuar ndryshimet në sekretariatin dhe organizimin e brendshëm të Partisë Demokratike ka lënë të nënkuptuar që do të ketë ndryshim edhe sa i takon kryetarëve dhe nën kryetarëve në komisionet parlamentare që përfaqësojnë Partinë Demokratike. Në këtë pikë deputetët në fakt që pritet të preken nga kjo vendimarrje do të jenë Tritan Shehu, Edi Paloka, Flamur Noka, Isuf Shela, Luan Baci, Oert Bylukbashi, Bujar Leskaj, Edmond Spau, Sorina Koti, Luciano Boci, Belind Kliçi, Albana Vokshi dhe Agron Shehaj. Janë këta 13 deputet të Partisë Demokratike të cilët kanë dalë haptazi në mbështetje të zotit Berisha dhe morën pjesë në kuvendin e datës 11 dhjetor dhe pritet që të shkarkohen ose pezullohen nga pozicionet e tyre parlamentare ku disa prej tyre janë kryetar komisionesh dhe disa të tjerë nën kryetar komisionesh. Kanë çuar ndonjë shkresë në kuvend pasi ende nuk ka një vendim zyrtar. Sepse ka pasur sot ka qarkulluar se në kuvend ka shkuar një shkresë për zëvendësimin për shkak të zonjës Albana Vokshi, e cila është drejtuese e Komisionit të Shëndetësisë. Në fakt nga kontaktet që kemi pasur Esmeralda, një gjë e tillë na është mohuar që të jetë bërë një dorëzim zyrtari dokumentacionit për shkarkimin e zonjës Vokshi apo edhe të përfaqësuesve të tjerë të Partisë Demokratike në komisionet parlamentare, por gjithsesi do të jetë një vendimmarrje që mbetet për të parë në datën 18 dhjetor apo edhe 19 dhjetor kur të mblidhet dhe Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike një ditë pas kuvendit të datës 18. Pa. Mirë, Ardit, faleminderit për këtë raportim, për këtë informacion që përcohet në studio.